Adeus de Zímbia. Meus de Zímbia. Em abril e picaluar na Spirit. Adeu, meus de Cruje. Meus de Cruje. Embande tembante na Spirit. Adeus tocai para me tuar. Diz que ele sinha zode de secandan camp. Adeus cafial. Caçudo tristuar. Vdes dashuria në dashuri që të çmend. Adeu është buka e uritur, të ikën nga duart, e dot nuk e ngop. Ëndër dhe ankth, dhe shpresës filitur, me syt në errësirë vetveten kërkon. Adeu është varr i hapur, është varr, një jetë drejti shkon me besë që bind. Në një pikë loti, mbyt lotin fatvrar. Në një pikë loti, lirinë e lind. Adeu yt i vogli, i vogli, ai hynori i pavdekshmi si loti.